ka një ditë të plotë që disa qytetarë në Rahovec po përballen me mungesë të energjisë elektrike. Nga ora 16 nuk kemi pasur rrymë, ora 17 ka ardhur për 10 minuta, po flas për dje, deri tani kemi plot 24 orë pa rrymë. Telashe kanë edhe në komunën e Vitis. Nëse dolet një fos ka me ditë caktuar që nuk shohet. Ose ka pjesë reduktime, do mund vend ku jetojnë pa reduktime. Mungesa e furnizimit të rregullt me rrymë po prek më së shumti bizneset, thot dhoma e tregtisë. Një numër i madh i bizneseve anëtare po përballen me ndërprerje të shpeshta dhe të paplanifikuara të energjisë elektrike, të cilat shkaktojnë rritjet e menjëhershme të kostove operative, humbje në prodhim dhe rrezikim të vazhdueshëm të funksionimit të tyre. Krahas Rahovecit e Vitis, edhe Prizreni, Gjilani, Lipjani dhe Suareka kanë pasur furnizim të paqëndrueshëm me energji elektrike. Gjatë së mërkurës, KEDS nuk ka qenë i qasshëm për të dhënë sqarime, veçse përgjigja që qytetarët kanë marrë nga kompania është e njëjtë. Na kanë thënë që trafa është mbi ngarkuar. Dimrit, rrjeti elektrik në Kosovë ngarkohet më shumë, pasi shumë konsumatorë përdorin rrymën për ngrohje, në mungesë alternativash. Për këtë arsye, operatori i sistemit transmisionit dhe tregut KST po paralajmëron se ndërprerjet e energjisë elektrike do jenë të domosdoshme. Veçanërisht gjatë orëve të pikut dhe sezonat më të ngarkuara janë Rahoveci, Malisheva, një pjesë e Prizrenit, Gjilanit dhe Lipjani. Situata e si vjetme me terren është e njëjtë me atë të vitit të kaluar. Shënjestër.net